Një ditë pas apelit të kryeministrit Edi Rama, duket se një pjesë e mirë e bizneseve përgjatë vijës bregdetare të Vlorës janë sensibilizuar dhe me sa duket kanë ulur çmimet në disa zona përgjatë vijës bregdetare të Vlorës. Një sinjal i mirë dhe pozitiv që ka si qëllim të ndihmojë edhe qytetarët pushues dhe turistë vendas apo të huaj që do të zgjedhin Vlorën për të kaluar këtë vit pushimet verore. Nga ana tjetër, bizneset që administrojnë stacionet e plazheve duhet që të përmbushin detyrimet, duke lënë të lirë si plazh publik 30% të sipërfaqes që ata kanë marrë në administrim. Ndërkaq vlen të theksohet se dhe qytetarët janë ndërgjegjësuar. Sikundër po ndiqni pamjet në ekran, një pjesë e mirë e tyre janë me çadra me vete, ku po plazhojnë në hapësirat e lëna bosh nga bizneset që menaxhojnë stacionet e plazhit. Ndërkaq kryeministri i vendit Edi Rama tha se konfuzion të madh ka edhe për plazhet publike. Kryeministri paralajmëroi se sezonin e ardhshëm do të ketë një ndërhyrje drastike në plazhe për hapësirën publike të qytetarëve. Duhet bërë çmos, jo thjesht që plazhet publike janë aty, por dhe njerëzit ta dinë që plazhet publike janë aty. Dhe natyrisht që pjesa tjetër ka edhe ajo të drejtat e veta. Ndërkohë që ne kemi filluar të studiojmë ndërhyrjet që ka bërë Spanja, që ka bërë Portugalia, që ka bërë Franca, që ka bërë dhe Turqia së fundmi, edhe në këtë aspekt, dhe vitin e ardhshëm do duhet bëjmë përsëri një ndërhyrje përsa i përket hapësirave publike në plazh, të një natyre pak më agresive. Por është shumë e rëndësishme që edhe në këtë pikë bashkitë të jenë në kryet punës përsa i përket komunikimit.